Bashkimi Evropian e ka mirëpritur vendimin e qeverisë të Kosovës për reduktimin edhe për 25% të frenisë policore brënda dhe për rreth ndërtesave komunale në veri. Mirë po BE-a thotë se nevojitën hapa të mëtejshëm në kuadër të shtensionimit të situatës në veri të Kosovës. BE-a mirëpret njoftimet e fundit nga qeveria Kosovës për një reduktim të mëtejshëm për 25% të pranisë policore brënda dhe për rreth ndërtesave komunale në veri të Kosovës. Vendimi është marrë pas takimit të nivelit teknik në mes të policisë të Kosovës dhe ULEX, me qëllim përcaktimin e parametrave të përbashkët për vlerësimin e situatës së sigurisë në komunat të veriore. Këto janë hapa në drejtimin e duhur, por nevojitën hapa të mëtejshëm, thuhet në përgjigjen e BE-s. Ndryshe nga qeveria e Kosovës ka filluar iniciativën ligjore për largimin e kryetarëve të komunave veriore, që do t'i hapte rrugën zgjedhjeve të parakoshme. Largimi i kryetarëve po pretendohet të bëhet përmes peticioneve. Shoqëruka nga intensiva në QKK ka për të ditur se njëri nga të plagosur në incidentin në Runik të Skënderajt është në gjendje më të rëndë nga lëndimi që ka marrë nga armezjarrit në regionin e Gjorit. Për këtë arsye, pas një intervimi kirurgjikal, është dashur t'i amputohet këmba. Në një përgjigje për Dukagjini, UKA ka thënë se i plagosuri është duke marrë tërmatimin e mëtejshëm, mjekësor pasi ka humbur shumë gjak. Lëndimi me armëzjarrit që ka ndodhur në Skënderaj, tre janë sjellën që QKK, njëri prej tyre ka qenë në gjendje më të rëndë nga një lëndim me armëzjarri në regionin e Gjurit. Në këmbën e djath, ka qenë lëndim shumë i madh i kockave, i muskujve dhe i venëve të gjakut. Dhe kjo ka qenë arsyetimi për intervimin kirurgjikal. Në ekzaminimin që është bërë dhe gjatë intervimit kirurgjikal është bërë që pjesa e ngjyrit të këmbës së djath është dashur të amputohet si shkak i dëmtimeve të pariparueshme, ka thënë UKA. Edhe deputeti i Gjerman Knut Abraham nga radhët e CDU-së ka dhënë mbështetje letrës së përbashkët të mbi 50 deputetëve europian e amerikan pro Kosovës. Kjo letër e hapur ka mbështetjen time të plot. Një nisëm shumë e mirë në kohën e duhur, ka shkruar në rrjetin social Twitter deputeti Bundestagut, i cili është shpërndar postimin e deputetes britanike Alisa Kearns. Në mesin e nënshkruesve të kësaj letre janë edhe senatori amerikan Bob Mendes. Në një shkrim për rrjetin social, Mendes ka thënë se është krenar për këtë nisëm për të kërkuar nga qeveritë tona që të shoqërohen çështjet e tyre në raport me Kosovën. Ai theksoi se një politikë me qendër Beogradin për Ballkanin nuk do të funksionojë. Kryetari i komunës së Preshevës, Shqipërim Arifi, ka takuar sot ambasadorin amerikan në Serbi, Christopher Hill, me të cilin ka biseduar për çështjen e shqiptarëve në Lugin. Arifi përmes një postimi në Facebook ka thënë se sot patanderin të kem takimin e radhës me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mikun tim Christopher Hill. Me ambasadorin Hill vazhduam përpilimin e agjentave që fushizojnë e sigurojnë strategji për të gjitha sfidat deri në gjetjen e zgjidhjeve afatgjata për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Për çdo zhvillim, koordinimi i ngushtë me alatë tanë është garanci për të ardhmen e sigurt, ka shkruar ai. Të premten ish presidenti amerikan Donald Trump do të paraqitet sërish në gjykatë, kësaj herë në një seancë dëgjimore me kërkesë të prokurorëve të çështjeve të cilët i kanë kërkuar gjykatës që të kufizoj Donald Trump dhe të mos e lejoj që të zbuloj me prova nga aktpadia e ngritur kundër tij për çështjet e sulmit në Kapitol më 6 janar të vitit 2021, por ish presidenti pohoi se ai do të vazhdojë të flasë hapur për të gjitha çështjet e ngritura kundër tij dhe se nuk do të ndalet. Gjatë një tubimi të mbajtur në New Hampshire, ai ofendoi prokurorin e çështjes, ndërsa theksoi edhe një herë se zgjedhjet presidenciale të vitit 2020 ishin të manipuluara. Në aktpadin me 4 pika, Departamenti i Drejtësisë akuzon ish presidentin Donald Trump se u përpoq të bllokonte transferimin pajisor të pushtetit. Andrea Kalemi, 51 vjeç i dyshuar për përfshirjen e tij në vrasjen e Edmond Papës në dhjetor të vitit 2022 në zonën e Selitës në Tiranë, u qellua me breshëri plumbash teksa ishte në pushime në ishullin Pak së Greqisë, në detin jon, mbrëmjen e së mërkurës. Biznesmeni që njihet dhe me emrin Adriatik Kalemi, po lufton për jetën në spitalin e Janinës pas atentatit të organizuar ndaj tij, autori i cili dyshohet se është një tjetër shqiptar. Pushuesit në ishull dëgjuan të shtona dhe gjetën gjakosur 51 vjeçarin. Policia greke dyshon se bëhet fjalë për një atentat. Për larje e sapesh dhe se atentatori shqiptar erdhi nga Italia për të kryer atentatin. Në vendin e ngjarjes u gjetën 14 gëzhoja, ditë plumbat e të cilët prekën trupin e Kalemit. Ai rezulton të ketë kaluar për pushimin në territorin grek në datën 5 gusht nga pika kufitare e Kakavijës me bashkëshorten dhe tre fëmijët. Andrea Kalemi nuk është emër i panjohur për policinë shqiptare. Në vitin 2001 ai rezulton i arrestuar nga forca speciale Renea dhe ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet belge, pasi akuzohej se në bashkëpunim me vëllain e tij Fatmir Kalemi kishte vrarë vëllezrit me vlane Adriatik Caca, ngjarje ndodhur në Andrelet më 13 prill të vitit 2001.
Në 2017 u arrestua në Tiranë me dy të tjerë, pasi duke qenë edhe në efektin e alkoolit, kundërshtuan punojësin e policisë në detyrë duke prishur rendin dhe qetësinë publike. Lajme pozitive se Ukraina mund ta njohë pavarësinë e Kosovës kanë ardhur ditëve të fundit nga Kievi. Ligjvënësit Ukrainas janë pronjohës së Kosovës, mes tyre kreu i Komisionit për Politikë të Jashtme të Ukrainës. Tha se vendimi final i takon presidentit Volodymyr Zelensky. Para se të marrim një vendim të tillë duhet të peshojmë pluset dhe minuset për t'i marrë në konsiderat dhe pasojat politike. Por vendimi përfundimtar i takon vetëm presidentit jo parlamentit. Ne deputet nuk vendosim për këtë çështje. Megjithatë ne përfaqësojmë popullin, ne kemi zërin e popullit të Ukrainës dhe njerëzit në Ukrainë shohin shumë të qartë se Kosova është në anën e Ukrainës dhe për Serbinë. Ju e dini se Serbia nuk ka vendosur sanksione kundër Rusisë. Në Serbi shohim simpatinë ndaj Rusisë. Në Serbi për fat të keq shohim një zhvillim të marrëdhënieve me Rusinë, i cili është shqetësues për ne dhe sigurisht që ka ndikim tek votuesit tan, ka deklaruar deputeti Merzhenko. Se a do të ndodhë njohja nga Ukraina pas përfundimit të luftës atje, Merzhenko deri thot se është vështirë të pretendohet, se tani me gjithë se shprehet optimist se kjo mund të ndodhë më pas. Ministri për Komunitet dhe Kthim Nenad Rashic nuk e ka përkrahur nismën e qeverisë së Kosovës ku bën pjesë vet ai, që përmes një peticioni të shkarkoi katër kryetarët shqiptar të komunave veriore, Leposavi, Zveçan dhe Zubin Potok. Sipas Rashicit, mënyra më e mirë për largimin e kryetarëve, çka do të japte rrugën zgjedhjeve të reja, është të njëjtë të japin dorëheshje. Mënyra më e mirë është që kryetarët të dorëheshin, si të dorëheshin, me një bisedë. Unë jam i sigurt se edhe ata e shohin se ndoshta nuk është e logjikshme që me 1% të vogël të votave, kur e keni 1% të banorëve një strukturë etnike, e cila është ndryshe përveç asaj që përfaqëson dhe normale, unë jam i sigurt që ata do ta kuptojnë. Rasti shpjegon se nëse e bëjnë ata nga një dorëheshje në këtë formë, shumë eficiente do të kishte qenë se ne si qeveri dhe në fund të fundit dhe ata si qytetar, sepse pohon ai e kemi një iniciativë që mund të organizojmë zgjedhjet shpejt, sepse kemi një pluralizëm. Forma që përmes peticionit të shkarkojnë kryetarët nuk është e mirë sipas ministrit, pasi që ai beson se kjo rrugë fuqizon listën serbe, për të cilën potencoi se nuk i intereson interesi i komunitetit serb. Në këtë rast ajo për mua është lista serbe. Ajo nuk do të bëjë asgjë e cila shkon në favor të serbëve, por do të veprojë për gjithçka që shkon në favor të regjimit në Beograd. Unë e kam mandatin e vetëm të mbroj interesat e serbëve lokal, jo interesat e një partie radikale, e cila rastësisht për momentin e ka pushtetin në Beograd. Ania Kaledonia ka mbërritur më 5 gush në portin e Durrësit, por nuk po arrin të shkarkojë mallrat me kontenier për shkak të vonesave që janë ripërsëritur në këtë terminal. 2 ditë më pas, më 7 gush ka mbërritur dhe Ania Frederik, që po pret radhën për të shkarkuar në Rada. Shkaku i vonesave sipas një ankese që 4 drejtues të linjave detare i kanë drejtuar kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, ministres së MEI Belinda Balluku dhe kreut të autoritetit portual Durrës Piro Vengu, pohojnë se situata është shumë shqetësuese për shkak të mosfunksionimit të mjeteve. Edhe pse kemi bërë disa herë shkresa drejtuar institucionit tuaj, situata në ditën e sotme jo vetëm që nuk është përmirësuar, por është bërë tepër shqetësuese. Në terminal janë vetëm 2 restek, në funksion një për evidentimin dhe tjetri për të mbështetur operacionin anije. Por më tepër operacionet të ngarkim shkarkimit kanë një rënje të produktivitetit, pasi vincet shfaqin probleme her pas here, thuhet në letër. Vonesat u krijuan dhe në periudhën nga 25 maj deri në 25 qershor, ku sërish drejtuesit e 5 linjave detare ju drejtuan kryeministrit Edi Rama dhe ministres Belinda Balluku me një letër ku kërkonin zgjidhjen e situatës. Kjo situatë sipas drejtuesve të linjave detare ka sjell një akumulim të ngarkesave në portet tranzitit, pasi nuk mund të shkarkojnë në kohë dhe vonesa të mëdha të mallrave sezonale që ndikojnë në periudhën turistike. Një ngjarje e rëndë raportohet të këndodhur në i ballë të fusharrëzit. Policia raporton se sipas informacioneve paraprake të siguruara nga vendi i ngjarjes, një i mitur 10 vjeçar me inicialet OK ka rënë aksidentalisht një rezervuar dhe përpasoj ka humbur jetën. Të njëjtat burime bëjnë me dije se 10 vjeçari kishte dalë për të mbledhur manaferra se bashku me prindërit, kur ka rëshitur dhe ka rënë në rezervuar, duke humbur jetën. Pavarësisht përpjekjeve të prindërve për ta shpëtuar, ka qenë e pamundur që të miturit të shpëtohet jeta. Më njëherë pas ngjarjes së rënd, policia ka mbërritur në vendin e ngjarjes, ku po punon për zbardhjen, dokumentimin e zbulimit e plotë të shkaqeve dhe rrethanave në të cilën ka ndodhur ngjarja. Kushtet e vështira ekonomike në këtë zonë bëjnë që fëmijët gjatë verës të shkojnë në bjeshk dhe zona të ndryshme për të mbledhur manaferra apo dhe produkte të tjera, përfshi çajin e luleve për të siguruar sadopak të ardhura në kushtet e mungesës e vendeve të punës. Para se gjithash, qasjes aktuale duhet të jepet fund, dhe kjo ka të bëjë kryesisht me qasjen më të butë ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili për mendimin tim ndikon jo vetëm në punët e Bosnjës dhe Hercegovinës, duke mbështetur presidentin e Republikës Srpska, entiteti serb Milorad Dodik, por edhe një pengesë për përparimin e rrugën normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë,
e cila është shumë e nevojshme, ka thënë një intervistë për Radio Evropa e Lirë, deputeti holandez në Parlamentin Evropian, i cili është një nga nënshkruesit e letrës që Liçvencit Perëndimoria ka dërguar kryediplomatëve të BE-s dhe SBA-s. Kosova ka pranuar planin e deskalimit të propozuar nga BE-ja, të mbështetur nga SBA-ja në takimin e 10 korrikut. Në mes të krye negociatorit kosovar Besnik Bislimi, me të dërguarin special të BE-s për dialogun Prishtinë-Beograd Miroslav Lajçak, për masën dëshkuese që u vendosën nga Unioni, ende nuk janë larguar. Për këtë eurodeputeti holandez potencon se ka qenë shumë kritik për këtë në disa takime në Parlamentin Evropian, dërsa i shtoi se ka dëgjuar shumë kritika që grupi ka nënshkruar letrën që i është dërguar kryediplomatit të BE-s dhe atij amerikan. Është armik i Serbisë, por ai pohon se një gjë e tillë nuk është as pak e vërtetë. Një studim i ri tregon se si mediat e kontrolluara nga Rusia manipulojnë me sukses formimin e opinioneve në vendet e Evropës lindore dhe juglindore, por sidomos në Serbi, e përsia ruse e medias në pjesën më të madhe të Ballkanit përbën një kërcënim serioz për sigurinë e Evropës. Sistemi klientelës e Putinit i bazuar në shërbime sekret, oligarkët besnik, mediat e kontrolluara dhe një sistem gjyqësor që është një lindje e tyre, funksionon si një plagjiaturë e perfeksionuar në Serbi dhe në vendet qinje. Në Serbi, në sundimin e presidentit Aleksandar Vučić dhe mendimin e medjave private që ai kontrollon, më shumë më pak prej ashtime, mediat më të njohur në vendet përfarsojnë pozicionet rusofile dhe demonizojnë SBA-n, BE-n dhe NATO-n, vazhdon studimi. Turmat pro-Moskës reflektohen në shifrat, megjithëse Serbia ka negociuar me BE-n në për më shumë se 10 vjet, më shumë se gjysma të gjithë qytetarëve do të votoni kundër BE-s një referendum eventual, raportoi Top News. Rreth 45% të gjithë të anketuarve e quajtën Vladimir Putin si politikanin më të mirë në botë nga këndvështrimi i tyre i ndjekur, në një distancë të konsiderueshme nga presidenti kinez. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti thotë se vizioni i tij për statutin e komunave me shumicë serbe bazohet në modelin kroat për pakicat kombëtare, dhe formimi i asociacionit nga Prishtina shpesh herë refuzohet me arsyetimin se do të krijonte një tjetër Republikë Serbska, por sipas disa analistëve sigurt që Kurti po mbështet në sjelljen e Kroacisë ndaj serbëve gjatë luftës 91 deri në 95 e më pas, e cila siç theksojnë përfundoi me pastrimin etnik të serbëve. Ish diplomati Zoran Milojevic ka thënë se është absolutisht e sigurt se as nga ardhja e Kurtit në pushtet në 2 vitet e fundit është ngritur niveli bashkëpunimi ndërmjet Prishtinës dhe Zagrebit, teksa kryeministri i Kosovës shpesh referohet modeleve që janë aplikuar në Kroaci. Ai thekson se ato modele, duke përfshirë dhe aksionin ushtarak Stuhia, ishin spastrim etnik dhe përdorim i forcës. Është e qartë se Kurti mbështet në ato modele dhe dëshiron t'i zbatojë ato, ashtu siç dëshiron dhe kur flet për modelet kroate, dëshiron t'i bazojë në faktin se Kroacia është shteti pavarur dhe se bëhet fjalë për statusin e pakicës serbe njësoj si në Kroaci. Ai kujton se në Kroaci në vitin 91 ka pasur 12% serb, ndërsa tani janë vetëm 3%. Në këtë kuptim ai thekson se qëllimi i Kurtit është të zvogëlojë popullin serb në një përqindje të vogël. Asociacioni është i përcaktuar qartë me marrëveshjen e Brukselit dhe se është objekt i marrëveshjeve ndërkombëtare dhe garancive që BE-ja ka dhënë, deklaroi Milivojevic. Ish ministri punëve të jashtme të Republikës Federative të Jugosllavisë, Živadin Jovanović, thekson se nuk ka dyshim se qëllimi kryesor i Prishtinës është pastrimi dhe dobimi i plotë i serbëve, të mbetur nga Kosova dhe rishikimi i marrëveshjes së Daytonit, teksa strategjia zyrtare e fuqive perëndimore është zgjerimi në lindje. Gjithçka që ka ndodhur me dekada në Kosovë, Kroaci, Bosnjë dhe Hercegovinë është pjesë e strategjive të qendrave të fuqive perëndimore, të ekspansionit në lindje dhe menaxhimit, pra kontrollit të plotë në Ballkan. Në këtë kuptim, ka edhe dokumente në Washington, në të cilat shprehimisht thuhet për të parandaluar që serbët të mos jenë kurrë një faktor politik në Ballkan. Kjo është një pjesë integrale e strategjisë që quhet zgjerimi i NATO-s në lindje, thot Jovanović. Siç thot ai, për sa i përket sjelljes së qendrave të pushtetit perëndimor, nuk ka dallim mes Prishtinës dhe Kroacisë, sepse pundhënësit e Kurtit besojnë se Kosova është shteti i pavarur si çdo shtet tjetër i pavarur. Sipas si fakti që Prishtina ato është 25% të forcave të saj në veri të Kosovës, është lojë për të konsoliduar militarizmin e Kosovës.